Makinë plus lek. Pra, edhe një herë, për të gjithë ju që keni makina të bukura, deri në 50.000 euro, ja ku e keni pronën, e cila ndodhemi në plazh Durrës, me sipërfaqe 413 metra katror që janë me dokumenta, kemi plus një 150 metra tokë shtet, kështu që mund ta boni lulishte, mund ta boni ça doni. Pishinë. Është e rrethume me avlli qark, rreth e qark, largësia nga deti 700 metra, çmimi i përgjithshëm 120.000 euro, në rast se ti apo miku jot doni të investoni me makinë plus Pare, çdo gjë është me dokumenta, investoj sigurt. Kemi objektin 31 metra katror, që do të thotë njollë objekti, ti mund të bësh një vilë 2 kat, 3 kat, sa ta dojë zemra. Jemi në rrugë të Mollës, ja tregojmë pak rrugën e Mollës doktor Gjoni. Ë, ça menimi ke ti doktor Gjoni? Kjo pronë doktor Afrimi, duhet shitet shpejt sepse asfaltin e ka në derë shtëpisë. Po. Rruga kryesore është Kozet Plepa është 50 metra. Po. Zona e plazhit është rreth 700 metra. Hajde pak. Ndërtoj vilë të bukur këtu. Me pishinë. Ujë drita. Tu kemi ujtin. Ujë drita se këtë orë? Po. Ujti. Ja ku është ujti. Po. Tu kemi asfaltin. Asfalt dhe kanalizimet gjitha. Tu kemi kanalizimet e ujëra të zeza. Është dhe gjami sistem. Tu kemi korentin. Tu kemi internetin. Gjithë e kemi. Pra, është momenti, është momenti, unë jam i sigurt që kjo video do shkoj virale, investoni sigurt për 120.000 euro, 50.000 euro të jetë një makinë Audi, që shush, që shuhën ato gjënë? Audi RC, RC 8. Ose një makinë bukur. Një makinë bukur, Ja ku është objekti, merri ta gëzoni. Hajde. Ciao tutti.